Përshëndetje nxënës të dashur. Jeni me mua mësuesen Shkurta. Sot, nga lënda shkathësi për jetë, do të zhvillojmë njësinë mësimore, unë dua të bëhem. Profesioni im. Zgjedhja një profesioni është një pyetje me të cilën përballen të gjithë. Që nga familja e hershme, një person përpiqet të kuptojë se në cilin vend do të punojë në moshën e rritur. Është rëndësishme të dini se cilat shkaftësi i keni dhe të jepni shembuj për ato që i keni fituar deri më tani. Kjo ju ndihmon shumë kur dëshironi të zgjedhni një profesion. Për shembull, aftësitë komunikuese, zgjidhja e problemeve, puna në grup, të gjitha këto janë shkaftësi të cilat mund të përdoren në çdo lloj të punës dhe në situata të ndryshme. Në këto foto, shihni 18 profesione të ndryshme. Sigurisht, ju ëndërroni të bëheni sikurse njëri nga këta. Për të realizuar ëndrrën tuaj, ju duhet të keni edhe shkaftësitë e nevojshme për atë profesion që e ëndërroni. Tani, do t'i shohim disa nga shkaftësitë e nevojshme për profesione të ndryshme. Shkaftësitë komunikuese. Çdo punë profesionale kërkon punëtor që kanë shkaftësi të mira komunikuese. Në të kundërtën, suksesi është i pamundur. Të kesh shkaftësi komunikuese nuk do të thotë vetëm të dish të dëgjosh dhe të flasësh. Në botën profesionale, kur flasim për shkaftësi komunikuese, e kemi fjalën për shkaftësinë të folur. Çfarë thoni dhe mënyra se si e thoni. Shkaftësi të dëgjimit. Dëgjoni për të kuptuar çfarë po thot bashkëbiseduesi. Mos dëgjoni vetëm për ta pritur radhën kur do të flisni ju. Shkaftësi në të shkruar. Shkrimi i qartë komunikues është thelbësor. Kjo u jep njerëzve një përshtypje se kush jeni ju. Shkaftësi komunikuese përmes teknologjisë. Kjo shkaftësi ju ndihmon të zgjendni mediumin e duhur për ta përcjellë mesazhin te dëgjuesit tuaj. Shkaftësit për të menaxhuar kohën. Menaxhimi i kohës ju ndihmon të organizoni dhe planifikoni kohën tuaj. Kjo tregon se ju mund të jeni produktiv brenda pak kohësh. Që të keni sukses në menaxhimin e kohës suaj, gjithmonë duhet t'i bëni prioritet gjërat që kanë më shumë rëndësi. Si për shembull, kur keni afatin e fundit për të dorëzuar ndonjë detyrë të caktuar. Organizimi. Një person i organizuar mirë do të ketë gjithmonë më shumë gjasa të mbëri. Ti përfundoj në kohë detyrat që i caktohen, duke ndjekur udhëzimet e dhëna dhe duke mos krijuar stres. Aftësitë e organizimit lidhen ngushtë edhe me menaxhimin e kohës. Nëse jeni të aftë ta menaxhoni kohën si duhet, do të organizoheni mirë. Shkaftësitë e punës në grup. Në shumë vende të punës do t'ju duhet të punoni si pjesë e grupit. Duke treguar që ju e keni këtë shkaftësi, do ta siguroni punëdhënësin tuaj që jeni i duhuri për atë pozitë. Kjo shkaftësi është shumë e rëndësishme nëse synimi juaj është të bëheni udhëheqës. Sepse, të gjithë udhëheqësit e suksesshëm e kuptojnë dinamikën e punës në grup. Kështu që, nëse doni të jeni një udhëheqës, fillimisht mësoni të bëheni pjesë e grupit. Shkaftësitë kreative. Kreativiteti është një aftësi për të zhvilluar në mënyrë strategjike idetë që i kemi, ne ose dikush tjetër. Një person konsiderohet kreativ nëse idetë e tij sjellin rezultate të kënaqshme. Kreativiteti gjithashtu kërkon që ju t'i përdorni të gjitha ato shkaftësi që i keni për ta sjellë një ide në jetë. Shkaftësi teknike. Njëra nga shkaftësitë teknike thelbësore është sa të aftë jeni në teknologji. Edhe nëse ju nuk punoni në një fushë që ka lidhje me teknologjinë,
Nëse keni aftësi në këtë fush, do të keni më shumë përparësi në ngritjen tuaj profesionale. Shkatësi kemi të gjithë. Ato mund t'i kemi fituar përmes shkollës, punës, praktikës, trajnimeve, punës vullnetare e të tjera. Këto shkatësi janë baza e gjithë suksesit profesional që do t'a keni në karierë dhe do t'ju ndjekin në çdo ndryshem. Ato dhëtojnë çdo herë me ne. Tani, ju lutëm vrojtoni figurat dhe gjeni se cilat mjetet të punës ju duen këtyre profesioneve. Fillojmë nga e para. Si që dim, gërshërët ju duhen kopshtarës. Makina. Makina sigurisht që i duhet taksistit. Fotoaparati. Fotoaparati i duhet fotografit. Dorezat. Dorezat sigurisht që i duhen kuzhinierit. Dhe velat për vizatim, ato i duhen arkitektit. Vazhdojmë tek figurat e radhës. Tharësja e flokëve. Tharësja e flokëve i duhet parukierës. Veglat për ndërtim. Veglat për ndërtim sigurisht që i duhen muratorit. Aeroplani. Aeroplani i duhet pilotit. Metri. Metri sigurisht që i duhet rrobaqepësit. Dhe parat i duhet personit që punon në bank. Besoj që dhe ju i keni gjetur këto. Nxënës të dashur, takohemi sërish në njësinë e radhës. Miru pafshim!